Aleksandar Vulin i shkreu Agjencisë së Sigurisë dhe Informacionit në Serbi i zgjedhur nga Aleksandar Vucic dhe që është në listën e zezë të SBA-s, por gjithashtu i vlerësuar disa herë me urdhrin e Federatës Ruse për bashkëpunim të suksesshëm për siguri edhe pse ai nuk ka asnjë funksion zyrtar në Serbi. Aktualisht ndodhet në Shën Petersburg, ku po merr pjesë në takimin e 12 ndërkombëtarë të zyrtarëve të lartë përgjegjës për çështjen e sigurisë me ftesë personale të sekretarit të Këshillit të Sigurimit të Rusisë, Nikolaj Patrushev. Sonja Biserko, kryetare e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut, tha për Danas se duke qenë se situata gjeopolitike në aspektin e sigurisë po ndryshon në mënyrë dramatike, Forumi i Sigurisë në Shën Pjetërburg, duke gjykuar nga agjenda, do trajtoj problemet me të cilat përballet Rusia, veçanërisht në lidhje me agresionin e saj ndaj Ukrainës. Nuk është befasuese pranie e paralajmëruar e Dodik dhe Vulin, të cilët njihen si eksponent rus në rajon. Motivimi kryesor është sigurisë rezoluta për Srebrenicën, të cilën udhëheqësit serbe shohin si një potencial për destabilitet në rajon. Delegacioni Serbis në Këshillin e Sigurimit përjetoi një fiasko dhe mund të thuhet se mori një shuplak në fytyrë, kështu që liderët e interesit rus në rajon po llogarisin në angazhimin e saj aktiv për të parandaluar rezolutën për Srebrenicën. Në vend që të distancohen nga politika e Miloševićit për krimet e kryera, qeveria aktuale dhe komuniteti akademik me sjelljen e tyre dhe mohimin e vazhdueshëm të gjenocidit në Srebrenicë po provokojnë të gjithë botën, e cila po shkon drejt izolimit, duke mos treguar asnjë minimum digniteti moral në raport me pjesën e historisë së saj të turpshme, deklaroi Biserko. Deputeti dhe lideri i Partisë Fytyra e Re e Serbisë Milosh Parandilović theksoi për Dana se gjeneza e shpërbërjes së Serbisë ka vazhduar për një kohë shumë të gjatë. Shikoni se kush është marrë me sigurinë e Serbisë në luftën e madhe dhe kush sot. Dhe gjithçka do të jetë qartë. Vučić krijoi një qeveri me ignorant. Vulin është kërcënim për sigurinë e Serbisë dhe si i tillë duhet të hiqet nga të gjitha eventet ku flitet për sigurinë. Vulin është një person jashtëzakonisht i kompromentuar, i shantazhuar, i korruptuar dhe i ligë dhe është tragjedi që ai përfaqëson Serbinë kudo. Por me që Serbia është zhytur thellë shpirtërisht në një qeverim progresive të Vučić, nuk ka më kritere. Është e rëndësishme vetëm të shërbesh liderit, deklaroi Parandilović. Por nga ana tjetër, sipas Miodrag Preković, shefi i shërbimit për informimin e lëvizjes serbe të veri, Aleksandar Vulin nuk mban asnjë funksion zyrtar shtetëror në Republikën e Serbisë, kështu që nuk shihet se me çfarë cilësie ai po marr pjesë në takimin e 12 ndërkombëtarë të zyrtarëve të lartë përgjegjës për çështjen e sigurisë në Rusi. Në një deklaratë dërguar mediave, Vulin njoftoi se në konferencën e sigurisë ai do të shfrytëzojë rastin për të informuar liderët dhe zyrtarët e më shumë se 120 vendeve për të vërtetën rreth rezolutës për Srebrenicën që do të prezantohet në asamblenë e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, do të lidhemi sërish së bashku me lajmet që kanë fokus aktualitetin.